Ndeshja mes Flamurtarit dhe Vllaznisë ishte kryesfida javës së 4 të kampionatit kombëtar të futsallit i zhvilluar në Pallatin e Sportit Flamurtari. Përballë ishin dy fituesit e trofeve të sezonit kaluar, Vllaznia kampione në fuqi dhe Flamurtari fituesi i Kupës së Shqipërisë, shka premtonte një përballje të fortë. Kuqeblutë nisin mirë duke kaluar në avantazh të dy fish fal goleve të Gokajt dhe kapitenit Afili. Vlonjatët reagojnë me Nelajn duke ngushtuar shifrat në 1-2, rezultat që mbyll pjesën e parë. Në fraksionin e dytë vendasit përmbysin gjithçka duke barazuar fillimisht më pas kaluar në avantazh fal golave të Toskës dhe Lecit dhe një autogoli të miqve. Megjithatë, një ndërhyrje taktike nga stafi Vllaznisë rikthen ekipin në lojë. Çokaj shënon për 4-3. Hyseni asiston për Tafilin që barazon shifrat dhe kur dukej se gjithçka do të mbyllej në barazim në minutat e fundit, është sërish Hyseni që shënon golin vendimtar duke vullosur fitoren 5-4 për Vllaznin. E meritume, besoj e kena përgatitur njëven. Gjithë çunat kanë qenë motivuar dhe sot u shpërblyme me fitore. I përgëzojton për sakrificën mundin dhe të shpresojmë të ecim hap pas hapi drejt asaj objektivit që i kena prej klubit. Një paraqitje pozitive pati edhe i riu Maldin Tafa që debutoi si titular në Porton e Shkodranëve. Normale që emocionet ishin prezente, sidomos para fillimit të takimit, po fal çunave që më ndihmuan më bë shpejt pjesë e lojës edhe gjatë lojës u harru gjithçka. Na mori ritmi i lojës edhe fal Zotit arritme me sukses, një fushë tjetër si Vlona. Futsalla për këtë është e bukur, sepse i tash jetu fitu, i tash jetu hub. Por çuna treguan karakter, treguan që jo vetëm Shkodër, po mundën me fitu çdo kund sepse jena ekip. Nuk jena individ, po jena ekip që mundën na marr para ton kundërshtar. Me këtë fitore Vllaznia kryeson me 10 pikë, ndjekur nga Tirana me 4 dhe Flamurtari me 3.